Shojmë tani këtë ushtrim. Gjeni pjesëtusi më të madh të përbashkët të numrave. A. 12 dhe 18, B. 20 dhe 25, C. 22 dhe 33, D. 28, 35, dhe E. 13 dhe 19. Pra duhet të gjejmë pjesëtusi më të madh të përbashkët. Zgjidhje. Zgjidhje. Pari në fillim, këta numra 12 dhe 18, pra këtë kërkesë e para. Atëherë, gjejmë në fillim pjesëtusët e 12-ës. Pjesëtusët e 12-ës. Dhe pjesëtusët e 12-ës janë njëshi, dyshi, treshi, katra, gjashta, dhe vetë 12. Këta janë pjesëtusët e numrit 12. Tani gjejmë dhe pjesëtusët e numrit 18. Atëre, pjesëtusët e 18-ës janë njëshi, dyshi, treshi, katra jo, gjashta, nënta, dhe 18. Këta janë pjesëtusët. Tani gjejmë pjesëtusët e përbashkët. Pjesëtusët e përbashkët. Ja të fotim kështu me një kohë. Atëherë është njëshi, është edhe këtu, dhe këtu, njëshi. Është dyshi, ja, dy, pjesëtusi përbashkët, ja ta shënojmë dhe këtë, dy. Është treshi prap, edhe kjo është pjesëtusi përbashkët, është për të dy numurat me fjalë, ja dhe treshi. Kemi dhe gjashtën, edhe gjashta është pjesëtusi përbashkët i dy numurat. Tani, ndër këta, më i madhi është gjashta. Pra ne thua që pjesëtusi PMP, pjesëtusi më i madh i përbashkët i 12-ës edhe i 18-ës, është i barabartë me 6. Tëri, si që me pruam për këta, do të marim këta të tjerët, 20 dhe 25. Ja, kërkesa më. Shënoj njërë pjesëtusët e 20-ës. Edhe këta, është njëshi, 20-ës, dyshi, 5, 4, është 4, 5, 10, dhe 20. Këta janë pjesëtusët e 20-ës, pra edhe njëre, njëshi, dyshi, 4, 5, 10, dhe 20. Tani gjejmë pjesëtusët e 25-ës, 25-ës. Njëshi është prapë, dyshi jo, as katra, është pesa, dhjeta jo, tu, është e me 25, kemi tjetër. Këta janë pjesëtusët e të përbashkët, atëre janë njëshi, pjesëtusët të përbashkët, dhe pesa. Njëshi dhe pesa. Atëre me i madhi pjesëtusi përbashkët, është pesa, dhe themi pjesëtusi më i madh i përbashkët, i 20-ës dhe i 25-ës, është i barabartë me 5. Kështu do të veprojmë edhe për këto rastet e tjera. Atëherë vazhdojmë me këtë rastin C. Do me thënë, 22-shi dhe 33-shi, ja përshkruajmë këtu, 22-shi. Pjesëtusët e 22-shit janë njëshi, dyshi, 11-a, edhe 22-shit. Këta janë
Pjesëtuesi të ishte dyshim. Tash I gjejmë dhe numri 33, eh? Pjesëtuesi të numri 33. Ja, një, është njëshi, është treshi, dyshi nuk është këtu, është treshi, është 11, është dhe vetë 33. Këta janë pjesëtuesit e këti e këtyre numërave. Tani të përbashkët, është njëshi, pra është pjesëtues edhe 22-shi dhe 33-shit, është edhe 11. Më I madhë ndër këta, është 11. Pra, edhe thuaj që pjesëtuesi më I madhë I përbashkët, pjesëtuesi më I madhë I përbashkët, I 22-shit dhe I 33-shit, është I barabartë me 11. Me 11. Marim këta tani, 28 dhe 35. Marim një 28 dhe gjejmë pjesëtuesit e 28-s. Pra kjo ishte I kërkesa C. Pjesëtuesit e 28-s. Pra, edhe këtu është 2-shi, 4-a, 7-a, 14-a dhe vetë 28-a. 28-a. Marim tani pjesëtues të 35-s. 35-s. Janë. Dyshi jo, është 5-a. 5-a, 7-a, kush është tjetër këtu dhe 35-a vetë. 35. 5, 7, 35. Pjesëtues të përbashk, edhe njëshin, se harruam njëshin. Njëshi, po, njëshi, është për të gjithë. Atëre, pjesëtues të përbashk, këtë janë njëshi, 7, tjetër s'ka. Më I madhë dhe këta është 7. Pra pjesëtues më I madhë I përbashkët, për më për e këtyre e numërave 28 dhe 35, që në ka numëri 7, pra barës me 7. Tani në mbeti 13 dhe 19. Ja, po I bëjtu ato, 13 dhe 19, ishte kërkesa e kjo të quen, atëre, pjesëtues e 13-ës. Është njëshi dhe 13-ta. Njëshi dhe vetë 13-ta. Pra numëri 13 është numëri thjesht, ose I parë, më quhet, prim. Po kështu dhe 19-ta, edhe 19-ta. Këta pjesëtues ka njëshin, ka dhe 19-ta. Pra dhe ky është numëri thjesht, ose numër prim. Atëre, pjesëtues të përbashkët, vetëm njëshi ishte. Pra kjo është edhe pjesëtuesi më I madh I përbashkët, pra më për, e këtyre 13-ës dhe 19-ës, është I barabartë me 1. Me këto kishim lidhur me këtë ushtrim. Ka që edhe për këtë ushtrim.